Përshëndetje. Si jeni? Mirë, faleminderit. Po ju? Mirë, faleminderit. Ju si kaloni? Mirë. Ktu jam në fshatin Luzni. Luzni, Katundiri. Po ku? Ku është qendra e fshatit këtu? Qendra, ne kemi spitalin. Po. Si qendër, është Muk Xhamia, të hesi para. Në Xhamia, të Muk Xhamia është spitali. Okej. Okay. Kurse Luzni si komune është alt. Luzni e përfshin shumë fshatra? Po, Luzni quhet si Luzni si 6 fshatra. Okej. Okay. Kurse këtu quhet Katundiri. Katundiri? Po. Pse quhet Katundiri? Ka qenë diku tjetër dhe ka ardhur këtu? Ka ardhur tjetër këtu. Sa vita? Ha, ka mbi 500 vjet. Aha, ka met fshati Katundiri. Po, ka shumë banor këtu? Jo, ka, jo. Ka qenë 500 e sa banor, tani kanë menjë 260. Ta bëj një pyetje, unë është herë e parë që vinë fshatrat e Dibrës. Po. E di që më vjen keq, që ju pas kanë lenë më shirë të fatit. Ne jemi ndërë të Allahit, nuk jemi ndërë të rëbit. Po pse ju kanë lenë kështu? As rrugë, as kanë ka rruga dhe jetë fshatit, e kanë që dhe ke një zalë, i thami na, zalë, i thami gjurë. Ka që dhe në gjurë jetë a bimë për fshati. E ka ma komune, jë gjanë, komunja... Më ka thonë sa shkrinjës, unë jam pensionistë, unë rrihë sa në Tiranë këtë këshpia. Sepse nuk jeni pak, jeni 200 banorë, nuk jam pak. Jemi 200 e sa fshatë. Bili më shumë vëtë usë, ka fshati katoni të rinë, të qie s'ka më, ka arapi e për 5-6 shpi, lishoni e për, lishoni poshtër. Po më pratër tanë, sa ku jemi në këtu, mund të bëm 5 fshatër, hoteshi. Po ndoshta ta jeni pak të urtë dhe të kërkoni të drejta tuaja? Ska për të mishë, kur të i kërkej këto, ska ka hupe punë. Si janë njerëzit këtu? Mirë, mirë. Këtu është qendra ma shumë. Si i keni mardhenit me njerë i tjetre? Mirë, ja mirë, ja me mirë. Sa shpi, kanë me pak, kanë hikur. Po janë të varfër, sepse ka, aty ku nuk ka investime, është dhe varfëria me madhe. Ka, kanë kalla majtë jashtë ma shumë. I kanë, ku kanë ikur më shumë? Ka Gjermania, në Angli, Greqi ma shumë, se je, zona jo në Greqi, në Itali, në harë ma shumë. Po për qëfar një jetë më shumë ka të ndiri? Për bereqete, i thamina. Po? Misër, fasule, jonëzja, blektori. Mm-hmm. Për mikë pritës? Mi prisë, po ma, ato mi prisë. E di që më kanë të në mua? Ha. Që ati e ta janë kunja gjinë të paparë. Jo. A? Më kanë gënyve? Ja. Kanë hikur ato. Kanë hikur ato? Kanë janë mosha jo, në unë. Nuk janë? Ja. Po ju ka jeni? Unë jam nga Skrapari. Gazetari jeni ju? Po. Që është në shmi. Edhe shkoj në fshatra, shkoj gjendje në aty. Po spital këtu, spitalet të bëdhet fjallë, qëndër shëndetësore. E kemi qëndën, a vjen mjek? Mirë, po, po shëgjërë të pak të në keni këtë? Jo, ne si nga ato 5 fshatat tjerë, po, ne kemi... Po, keni vetëm... Kemi në shkollën 9 vjeqare, kemi këtë po, uj. Dhe ujë në kam punë, si e pusetot. Ne kam punë ujë pishëm, po, nga malë. Po, mi me ju kanë si e gjithtoj dhe si ju kanë bërë rrugën, makina u bëtë sopë dheri sa erë dhe këtu. Rruga jë, rruga. Po, rruga e zhvillon. Rruga pjesoja, po, ne kanë tani, po, tani ja kur vinë ato zgjedhjet. Se di, po ma që të temë. Falemderit shumë. Vështë unë, më mërë më ka më shumë, se unë kem... Ti pole, pole. Unë i panu shumë, po unë që të lafë, si dinë që të kam. Ti pole, pole, tani të mësë më mërë kamë. Si fshatë anë prodhuës, fshatë i mirë. Punojnë, e? I punojnë të okat, prodhojnë? Po. Dhe si janë nga Tirana, shkënë, bënën Tirana, vinë gjatë vers. A, ah, pse janë larguar edhe vinë këthe e në verë? Kanë pëmëtore, kanë, po, vinë. Mm-hmm. Mjellin grunë, se grunë i prodhohet ma shumë me misër këtu. Okej. Okay. Cilë është fshati më i mirë në gjithë qarkun e Dibrës? Kush mbahet më i mirë? Më i mirë si zonë? Si fshatë, po. Për do shishti është ma... Dhe në afrë qytetit, është ma ekonomijëm. Pse këta që janë afrë qytetit janë më të mirë, thua? Po janë më të mirë, se... Se janë kanë investuar. Shkollën e ka, në investime më afrë. Mm-hmm. Po këshu janë e vrikë njërëzit të tua, po janë të qetë? Ja, yeah. Yeah, njërë dhejmë tani, nuk kemi pas probleme. Në. Ok. Asë një dhe probleme. Asë shamat, asë... Ja. Nuk ka shere gjërash? Jo, përto... Dhejmë tani imi shumë mirë njërë. E, kuftar. Falemderit shumë, tani do shkoj të futem brenda në fshat që të takoj edhe njerëz të tjerë.
Qendrën e këtë dhejtë, dhejtë shtu. Po, këtu? Puna me makinje. Po, lokale atje. Ok. Kemi lokale të mira. Do mirë presin, do me thënë. Po, asë kërkush nuk të ashtu lokali, spitali, kemi njërë. Faleminderit, gjithë mirë. Shatë jam si i veshëm si pësa, të me. Si jeni? Ju nga këtu jeni? Jo, në ne. Ju mblitni këso? Dalë në Egrë. Faleminderit shumë zotre. Tani po shkoj brenda në fshat. Po, shëndetit mirë. Lediona. A je Lediona jam gati? Lediona jam. Bravo. Respekt edhe ju dhe punë të mbar dhe çudo zemra. Ja ti ja hap rrugën. Jo, nuk kam ardhur për zarar. Shikon, kam ardhur në fshatin, si e kishte Ulniz. Si e kishte edhe njërë, Ulni. Katuni i ri, Luzni, dhe i përfshin 7 fshatra më the. Janë 6 fshatra. 6 fshatra. Dhe me thënë, do të ashtë pëse ke ardhë këtu t'i Lediona, me thënë drejtën se tani duke përtu në që gati, duke përtu në që këtu, shihën ku, që, ku mund të shkojmë, dhe për ta mësuar edhe zonën, edhe për t'i gacmojnë që kush njetë për kunja, kush njetë për... intelektual, janë të ndara i gjerat, e kupton, dhe unë edha se më tanë atje i ke gjithë me kunja, thash, okej, okay, letë më fusin se s'kuptoj as dialektin. Por, jam fut në katun të ri, që të thot, këtu janë gjithë shatra që përfshinë edhe dhe mundohem të shkoj, dhe për Luznia është e gjitha. Po futem brënda në qëndër, është fshati parë që unë shkel pra në zonën e Dibrës, dhe... Hajde i zbulojmë bashkë, si janë këto fshatra, deri në këto momente që parë kam parë janë në gjëndje skandalose dhe nuk është investuar dhe më vjen keq që i shofë në këtë gjëndje. Kështu që përputemi brënda në qëndër dhe të takojmë dhe njërës të tjerë. Hajde shkojmë në qëndër, duhet të shkojmë në qëndër. E, zoti matë, me thënë dhe... Shumë e vështirë kur nuk e një zonë, në? Kështu që... Më duke të do hakë të nëzetin, zonë. E, një mbaroj karburantja? Dhe në hapisht e lekë, ti vëllëm ka përën. Ha? Hajde t'ashtu. Ajisa! Ajisa e mirë që... Mirë më gjesë! Si je? Mirë se ju gjeta! Mirë se erdhe! Asat mirë jeni! Po ku e kam shatin se kam një orë eci gjë njërës po gjej? Po s'ka njërë, s'kan hik njërës! Ku kan hik? Kanë hikë një migrim! Po të gjithë kanë ikur? Po të gjithë, s'kanë këtu, si të rëmë këtu. S'kemi njëri, prejsh të plakat kanë vetë. Ku e shëndra është këtu? Edhe pak. Pa ka njërët sa të? Ka është një klup, atë një kafe mund gjesh një njërët. Si janë njërëzit këtu? Njërëzit këtu në spit. A di që më tanë? Që janë shumë ku një gjinë tanë. Luznak. Janë, e? Shumë. Sidomos me ne që jemi abadzinja. Shëndet gjithë të mirat. Së kësha parë në një fshatë këshu. Dhe me thënë, kaq rrugë e keqe, kaq gjatë për të arritur në qëndër. Dhe për çfarë? Vetëm sepse këtu njerëzit, dhe me thënë një fjalë, më mësoli deri këtu, ulznakët janë kunjaci. Dhe unë i kam që kështë e pëtë se janë vetë. Por realisht nuk vjen keshë në gjendjen që janë lanë. Është një fshatë shumë i shtrirë edhe fshatë i madhë, por në gjendje skandalozë. Këtu nuk bëhet fjallë që është një copë asfaltë. Është e gjithë rruga, kështu këtu është mirë, po pjesa e rrugës ku ne erdhëm, skandal. Nuk e di që të lihet në këtë gjendje, është gjynafë, sepse nuk është dhe shumë larë nga Peshkopia. Dhe ajo që më bie në sy deri tani, edhe pse është, domethënë kam kaluar disa fshatra dhe shoh që janë totalisht lënë në harres. Se si jetojnë këta njerëz, unë nuk e di, por atë dua të shoj që të takoj edhe ti pyet që çfarë mungon, zotrin që takuam. Në vetëm ajo që mungon ta është rruga, të pak në shoqërinë e Zotit kanë ujin edhe qendrën shëndetësore. Po shkollën duhet i pyet, ku shkojnë këta fëmijë? Ku shkuan këta? Kisha ca fëmijë këtu. Mos ka në një qenë. Si jeni? Ku bajti babi? Ha? A është babi aj? Ja të takojmë pak. Një që për të tjejë?
Si e? Sa më e? Hajde të pyesim pak. Qfar, mos më thuaj që po ka bërë zog? Ka bërë zog? Ka bërë rrë zog. Zog? A ta shof pa? Ka bërë zog. Pi. A, po mos në su, a, sa e bukur. Të sulet ajo po e nga cmove, vetëm një ka bërë? Vë një. Re, mi se ju gjeta një. Hajde dalim këtej se mos në sulet. O, sa shumë fëmi që qenë keni, jeni shumë të bukur, jeni shumë të mirë. Hajde dalim ati ke kur, jetë të pijim ati të pojmë një kafe. Kafe jo, se s'kam kohë se do vizitoj gjithë fshatin, këshu që mirë jemi këtu, po jo qenë keni shumë të bukur, pse më re i kënë? O, më thëmë Dëgjë, herë e parë që vi këtu, edhe unë shkoj dhe shof shatra, që janë. Pse ju kanë lënë kaq keq në këtë gjendje? Ska në, s'ka mu kërë kush dhe. Po pse? S'ka mu, se kësi kush për vete ka bërë këtu. Po për vete, po shiko, këtu është një fshat i matë. A nuk është gjuna që të lijeni në këtë gjendje pa rrugë, se rruga është kresoria. S'ka bërë kush nuk ka bërë këtu. Sa fëmike, janë gjithë tut këta? Jo, unë kom së të... Që është të tre, këmë të majtë, që këto janë të vlajtë. Janë të vlajtë, okej. Okay. Sa mirë që bëni fëmi, se tani kanë filluar në këtë kohë s'bëjnë fëmi. Po, shkollë ka këtu? Po, ka. Të pak të në shkolla. Po, qëfar mungon? Vetëm rruga mungon? Dhe rruga mungon këtu. Dhe me të në ujin, këto i qëndër shnetësore? Në shnetësore e ka erë, ke kemi në regu dhe rruga. Vetëm rruga. A kanë thënë që është do e bëjnë, apo nuk e ditë? Po, thënë kështë me prëntime, thënë sa herë dhe bëjnë, po sa të u bëjnë? Po kur do ta bëjnë? Unë nuk e di një vllaj, se thonë me prandime nuk e bëjnë asnjëherë ndaj dorë. Më trego pak për këtë katundin e ri, kështu quhet. Më trego pak për këtë fshat. Ton këtu s'ka vë dorë kërkush ton, nuk ka. Mhm. Dhe një jashtë. Kërkush s'ka vënë, se sa vjet demokraci këtu. Mos ndoshta jeni shumë të urtë ju. Edhe nuk kërkoni për të drejtat tuaja. Mhm. Është kuqe salibrisha kuqe. Mm-hmm. Nuk e lënë më fut. Ne thonë rruga për çe. Mhm. Ne s'kam dhe ku kur nisën, kun. Po njerëzit me çfarë jetojnë këtu? Me të fortët e veta, me kraha, me ato. Me buqësi? Çfarë prodhoni më shumë? Me mistra, me ato, çu kemi me mistra ato me gjat, me baktije, me. Po ja dilni dot edhe me këto. Po me zor, ç'i bëj? Ç'i zbëni? Po njerëzit këtu me ju me njëri tjetrin si keni marrëdhënie? Shkoni, janë mirë apo? Je mirë, shkem, mirë. Nuk kemi këtu. Po kush jeni njerëz të butë, të urtë? Të butë jemi. Aha. Nuk bëm rë. Po ku njerëz që jeni? Ha? Kështu, flisim me kunja. A ka si flisim me kunja? Ka si flisim me kunja? E ke menduar si quhesh një? Denis. Denis, a ke menduar ndonjëherë të largohesh nga këtu? Po ju kum që largu, sa të vjetë kum të sim largu. Ke qenë jashtë? Po. Ku ke qenë? Në Greqi. Okej, okay, ketë punuar ande dhe ke ardhur këtu. Por, dakord, a ke menduar që të largohesh përfundimisht edhe ti? Ja, vendi tim nuk e asnjë. Nuk e lë. Asnjë. Edhe pse jesh në këtë gjendje, në këtë situatë. Asnjë se lën vendi tim. Pse nuk e lë? Se lën se këtu ka qenë zish, mas zishi, në ndonjë dashkë vres mas vres dashkë. Kala më të mësi trajtë si do me hiqnë ti. Mbyllë deni se do iki. Ato më. Ato shanje, ka ambullaje, ka basilisi, hajde. A, s'pushon, a? Se, ndjoje se qishtë të bebo, se ka qënë bebo ke i plekte, ndjoje bebën tim dhe. Se prajtë, hape? Ashtë babi? Po. Hape? Përshëndetje, si jeni? A jemi, është kemi. Mirë falem deri, si jeni jo? 1 km, 800 m e rrugë, di hagu sa ku qanu në me atu, po i kanë... I kanë vjetë, po asë nuk e asë nuk e kanë në min bebe dhe këto. I kanë vjetë, po qëfar thonë do e bëjnë apo jo? Po, da bëjnë, fjallë thonë da bëjnë, po kur da bëjnë, një do e rrugë. E thëna me të bërën është largë. Marru më në një do bëjnë. Po mirë, po, pse se ngrinin që gëzërin si fshatë që jeni? E kemi grejnë, dhe se mu më kanë zëvësu në pa më jetim këtë unit, të kanë vëmë i qetërën, se kënë kanë dërgjë vetë me vëmë. Këta të heqin të marrin vullën e se thonë asgjë? Përsh ashtu të dhe, Ado gjaqate se këtu këna, së në zhënë se mi da, se mi a ka lëshë i këzuar, se ti më të... Faleminderit shumë edhe ju uroj gjithë mirë asë në të familjarisht. Enis, faleminderit. Edhe uroj që të bëhet sa më shpejt, sepse do ju rikthejnë te gjallërinë, sepse një vend rruga e bën, a kupton? Edhe është gjuna që është në këtë gjendje. Faleminderit. Tani po pampojmë kafe të ashtu. Mos e vrim mendjen hiç. Jo, mos e vrim mendjen. Po shkoj, a mund të takoj njerëz të tjerë aty? Do shkoja ti Tahir Damzi ta këtu. Sa është ai?
Ki është si në komunat dhe me këtane? A, po këta flasin fjallë të bukra, po ku e ka kë? Këtë shpajnë e re, këtë palatin e ma. Oke, ja ta shojmë një. Falenderit. Ecim pra, vazhdojmë në katun të ri. Ua, e di qa më kujton këtë fshatë? Që unë kam qenë shumë e vogël, ku kam qenë në fshatë edhe këshu i kemi pasur, sa të ere nuk i besoj. Edhe, dhe me thënë, sa i penalizon rruga, një vënd për të zhvilluar. Se fshati këtë do rrugën, ujnë, qëndrën shnecore, edhe të gjitha pasaj i siguron vetë. Punon vetë tokat, nuk ju thotë hajde më punoni tokat, për realisht më vjen shumë keqë që shonë në këtë gjendje dhe këta njerëz aq të mirë, që s'kanë gjë në dorë. Tirarirarirara, na na na, na na na. Këto fshatra që janë të lënë në këshu vështirë dhe të gjesh njërës. Këshu që ne marim e sportivitet. Këtu i bje që është qëndra e fshatit, të gjamia edhe qëndra e fshatit. Ua! Katun Niri, me ndovën se do ishte një fshat që sa për është që është që e tiri dhe ka këto gjërat e veta, gjërat minimale. Për s'pas ka si gjë... Sia! Mirë faleminderit! Ja të takojmë zonjën. Mirë se gjeta. A jeni mirë? A jeni mërzit, a jeni lodhë? Vi dhe ju shoh gjendjen ku jeni. Edhe ju takoj, edhe ju njoh. E njoh edhe zonën këte. Edhe këto rrugët që i keni cop cop. Ha, pse se ngrini zarin për rrugët? Ne kemi ngrini, kush ta ngrini zonën? Ju ta ngrini. Po na ngrini për ne sa pa kush. E po, a pra se po i the kamerës mbyllu dhe mos filmo, nuk të shef njerë ku jeton. Kështu që kur ju vinë gazetarët, flisni dhe thoni duam rrugën. S'na ka ajë kush këtë herë. A, po ja një herë që erdha unë, më the, ç'a do këtu? Hajde, hajde. Jo, jo. Thjesht për këtë, për t'ju takuar dhe për t'ju pyetur që pse ka, domethënë ka vite që nuk është vësuar se unë e shoh që s'ka një cop asfalt, por këto doktorët, këto qendra shëndetësore shkollën i keni, më than. Po. Dhe të paktën keni këto. Je këto i kim. A ju ka mërzitur kjo gjë që ju kanë lënë në këtë gjendje? Ta e shke rrugë, se që të zhojë. Po rruga e zhvillon një vend. Të rëjë gjithë të mire. Ha, dhe dishtë pëjmë kafe. Jo, nuk e do të pëjmë kafe, sepse do shkojve në fshatrat të tjerë. Falem derit për fjallën njerë. Hajde, shëndet. Hajde, shëndet shumë e mirë. Hajde. Ika, shëndet. Hajde se u lodha më burë, kam vërë, vetëm kam që ande. Si e njerë? Mirë se ju gjeta. Me shëndetin, Mirja. Më tregojnë që të për fshatin ku jeton. Fshati i mirë, fshati, si fshati i mirë. Ja, njërës të mirë, apo fshati i mirë? Po si të dyja bashkën. Të dyja bashkë. Fshatin nuk e shofë që është i mirë. Jo pak problem rrugën. Jo pak probleme, shumë problem. Shumë problem. A, pra tani i dalip. Pa rrugë nuk bëhet gja. Ja. Po qëfar ju thonë ata zëndrit me kolare kur vinë? Do bëhet. O, na e ngrën këta mërë, do bëhet, do bëhet, kur do bëhet? E bo, këshu thojnë është. Ha? Do bëhet. Po, këshu ka ishtë të urtë, nuk jeni si fshatë, se i ka marrë informacionet unë para se të vija këtu. Po, që këshu thojnë. Pak, dikush të do bëhet, dikush nuk do bëhet, po, për do bëhet, po, sigur. Po, mirë, u bëvë ca më shpejt atëra. Nisë, përndajtë. Po qëfar të mësoj tjetër për këtë fshatun? Që të di, them, vajta në katun të ri mësova këtë gjë. Si i kam njerëzit këtu? Njerëzit ja kujtë, e lokali, bërdal, ato që janë... Po kështu punoj? Punoj. Me buqësi. Pa. Legëri. I prodhoni edhe për të shitur, apo vetëm për vetën tuaj? Ja, vetëm për vetën. Nuk ja dalë, dhëtë.
E ke menduar të largohesh nga këtu? Je mërzitur apo? Jo, më shlagohem. Je mirë, je rehat? Rehat. Kur të largohesh dhe të kesh dhe punë, gjitha që të largohesh. Po mirë, mirë. Shtyhemi, thuaj. I shtyhemi. Po rruga është problem, nuk ka një... Po, këtë më thane, dhe këtë po shop, rruga është kryesorja në fakt për të zhvilluar një zonë. Rruga është kryesorja. Mirë. Kështë që thonë, do bëhet. Ja se vinë zgjedhjet tani dhe mbas se i bëjnë. Kush e di? Gjithë mira, shnet. Okej, po e mbyll këtu. O, nuk kam me fuqi të shkoj andej se kam një orë fshatin e kam marrë kështu. Shnet. Okej, ka tu një ri, fshati në të cilin ne, fshati parë edhe qoftë i mbarë për të shkuar edhe fshatra tjerë dhe për të mësuar një qëtë më shumë edhe shofë që njerëzit, edhe pse kanë kaj shumë vështirësi, dhe më thënë tjetoj në një vend ku s'kam rrugë, unë nuk më zej gjumi natën deri sa të bëhet rruga, më i nuse, pse ma nxjerë kokën edhe ikën. Kështu që duhet jemi dhe një qëtë vetë si popull që t'i kërkojmë gjëra që në takojnë edhe të mësë kemi turpë për të drejta tona. Duhet të angrejmë zërin që fëmijet mësë i lem tjetojnë në këto kushta. Ose ku vinë për ato ditë lindit njërë në 4 vite, t'i përcjelin. Kështu që, okej, për largojme për shtypje jo të mira, pak e mërzitu nga katuniri, edhe për shofë fshatrat e tjerë për të vizituarë.